Страху, Кирик со Страху, Кирик со Страху, Кирик со Страху, со Страху. Со Страху, живу центр регул, шманге, дняпи на кону майк. Se sa të ngjeshur qëndrojnë tre repartet. Mbrojtja me Susha me Sulmin, Danso provon të krosim drejt zonës për Sasrakun, Deluç portieri dhe 2-2. Derik Sasraku, i pari gol sezonal për Ganezin e Sulmit. Çfarë gafe e Bojan Zogovic. Tamq ila Bilal al-Khfif, yakhd al-kura Bilal, Bilal, Bilal and al-kura, Bilal yowza al-kura, kura bras, al-hadaf al-thani, al-hadaf al-thani Derik Sasraku. Derik Sasraku, Derik Sasraku, Derik Sasraku, sa zhëlat. Gjithë Torasa, lëviz mirë ai. Brava për Bathën. Ky pasim për Tolin brenda zonës, të shohim Tolin pritet krosimi, vjen në shtyllën e dytë Musaj, preferon pasimin Najdovski më pas. Kjo goditje 1-0 realizon Sasraku në fundin e pjesës parë. Tirana zhbllokon shifrat me anë të sulmuesit Sasraku. Lëviz prapa topi tek Toli, prit një pasim për Sasrakun, shumë se çfarë hapësire ka Sasraku, e kontrollon fton Muçi, pozicion e shire këtë Muçi, kjo gjuajtje, Ernest Muçi, vetëm një minutë. Prish kapitini, kuatë zë tira, ndërkohë një kalim jatimi në kraunë e majtë, është Sasraku, shërbet në gjithë më pasë është Ismail Geci. Top drejt zonës, Sasraku, për Muçin, nise për para Muçi, ka mundësi Muçi, drejt zonës, për balë portirin Muçi. Edhe një rogë gjallari. E kontrolonë Sasraku, ka mundësi pasimi në qëndër, Balta për balë portierit. Sa keqe merë për vazhdo, në qëri Balta, godë. Gjuana Star, Zamë Sabajnë. Hedef wahid ila hadrën, fil malaba lë ulempi bi Radis, lë kura, fëti gjehë kam pavre. Dungfur. Pas topi në kraun tjetër, afrohet Ismail Geci për tek Sasraku, kërkon hapësirën, e kthen një mbrapa, zona goditjes vjen. U Khmej sa themre! Topi drejt zonë, Sasraku, për mund të rotullohet goditje Sasraku. Këtë omende Ismail Geci, e Leone dhe Tov është Muçi, në e topi në dhe në qëndër për Sasraku që ndalet, një mundësi. Avec peut-être un centre, attention dans la surface de réparation, le bon enchaînement. De... Bis auf Basel und Ibe, ja, kein Schweizer Club mehr im Rennen. Amuchi, e kërkon topin Sasrak, e le praba. Er war nicht so, dass man sagen muss, die Mannschaft ist nun. Gjamfi, pasimi për Sasraku në mund. Vangjeli, Sasraku. Cirkuberon Danso, edhe njerë Tirana. Danso, Sasraku, sërish Danso. Kujtje të skuadrës, edhe një dhe Sasraku. Vënojt... Marlë Gutorazo, pas Sasraku. Muçi, sërish Sasraku. Pasimi dhe Danso, brënda zonës godet Danso. Frikshme e Skënderbeut në këtë moment. 1-0 për Sasraku, dhe që përpara, Derik Sasraku, futën në zonë, Sasraku në të top të këtyrë, Muçi nuk... Provojt kjo Dani përpara. Bafa, edhe njërë Sasraku. Sasraku. I ka dhe një pikë referimi sulmit Bardhe Blu. Dhe Uedi Beja, i le më këtër... Bërkhis, Bërkhis, i le Sarasku, i amër të ruidhëm, Aziz më dhe Abej, i le Bërkhis. E Avdyllit, Danso, shpëndu të përvoj të reagoj Tirana pas gëllë pësuar Sasraku për vrap. Gjamfi, ja merë topin mandi edhe pa faul, Gjamfi, Sasraku, në kraun tjede për të Muçi, po që është i regullë. Muçi ka mundësi, afërtisht ta ipi, në zonë shkon... Pozicion jashtë loje, aty me di topi, por jo për të krijuar kërcënim. Sasraku, Sasraku, mire mbrojti. Dhe ishte një tjetër goditje për skuadrën e Kuksit. Edhe njërë Sasraku, mbrapa për Gjamfin.
تمشي كره دراجه ديريك ساسراكو موتشي توبي بريبارا ساسراكو نكاولو نيتشي زونه كوبينا كودا اصبحت في الافريقي في وسط الميدان الارتباك اصبح واضح كره وسام ساسراكو تعود سيف الدين الجزيري طويلة إلى ساسراكو ساسراكو إلى دراج دراج إلى منوب الحداد هو فاضو مسفوش إسماعيل جيتي توبي نيشن بور ساسراكو Thank you.